është një gjë që ndodh gjithmonë në fushatë elektorale në gjithë botën, kur politikanët e dëshpëruar që nuk kanë asnjë shans tjetër përveç se të japin vetes mundësinë të bëjnë një shfaqje, kërkojnë ndihmë. Kërkojnë ndihmë, sepse kjo është ndihmë. Pse duhet ta ndihmoj unë Lulzimin? Jo, kjo është detyrim ndaj publikut, s'është ndihmë. E dyta, s'është detyrim ndaj publikut sepse nuk ka asgjë për të debatuar. Keni deklaruar në mbledhjen. Unë po i them vetëm kaq. Programi, ajo është platforma e ajrit. Këtë vetëm të lutem kujtoj pak. Që shet Luli, programi i Lulit me ato premtime të tij nga ekspert gjerman të partisë Angela Merkelit. Pse qesh? Sa i madh. Pse qesh? Jo se nëse. O zot. Programi nga vipamja e shifrave, ju the vetëm kaq. Nëse ai program realizohet, po fal, nëse ai program realizohet, siç thuhet, taksa 9%, voton 100 milionë këtu, 100 milionë aty, jo prit. Borxhi shkon më i herë 94%. Pra programi është i parrealizueshëm. Por thuajeni në debat këtë, po pse është njësoj, është ai kujtohet Luli në fushatë po, e Tiranës. Po thuajeni sy, mos e ky është dobësi. Po çmimin e bukës do vendosun. Ai kujtohet. Ore, pse nuk ja thoni sy? Pse mbani fjalim këtu tani? Po pse s'ke kurajë të thuaj sy? Sepse po ç'ti them sy? Po thuaj pra këtë sy. Po ta them ty më se ti. Po jo, mos ka nevojë. Po ti pavarësisht se jeni listë, ti jeni listë partike. Mirë, më mirë, se ç'parti ka mund s'ka nevojë ta them ty fare. Po e dyta, keni më fal. Keni deklaruar në mbledhjen e asamblesë së partisë socialiste. Ai kujtohet Trump, me Trump erdhët këtu sot.